sinqerisht, unë nuk e kuptoj pse të gjithë njerëzit mendojnë që rruga për të futur në politik qen ka e vështirë. Urdhëro? Fare! As kaq! Rasti konkret e keni përball. Katapultimi që ju bë Shirli Valentinës pra mua nga një shtëpiake e rëndomt në qarqet më të larta politike është historik. Më nuk di. Kisha bler një kavanoz me trangu i turshi. Dhe po kthehesha në shtëpi. Kur që të shikoj, tek sheshi për para palatit, njërës plot, policë, flamuj, të gjithë ullëristin, thristin, kalamajt vegjel. A, mendova, janë këto takimet elektorale që bëjnë këto kandidatët për deputet, dhe duke qënë sa atëherë kam qënë tip apolitik, edhe nuk dua të bashkojmë shumë e turmën, tash po eci anasht, mbaj dhe pak distancë, kur pa dashje, dikush më shtyu. Unë pa dashje shtyva dikë, një grup më kështë e zënë rrugën, mora të këthehem, dikush më shtyu për para, aty këshin një shkallë, unë u pengova, dikush më zjati dorën, unë e dhash dorën, op, u gjënda bi podium. Ngela, gjithë turma, si me sust, heshti në qastë, dhe të gjithë sytë të këmua. Në atë moment, kandidati për deputet, bën me shenjë nga mua dhe i thot turmës, ja pra dhe elektorati gri, po i bashkohet ardhmes. Urdhëro? Mirë se erdhe Shirli Valentina në gjirin e partisë sonë. Moj thash, kam veshur si t'jena unë sot, apo... Shirli, në ndëro me dy fjalë. Kush i thash? Unë? Ti, Shirli, ti, mikja ime vjetër. U ktheva njerë se kësha parë kur një të ntime dhe më zjati mikrofonin. Gjithë turma sytë nga mua. Unë qullë, qullë duart nga sikleti dhe i vetëmi mendim që kësha në kokë thoja, o zoti shala nuk më rëshket kavanozi me turshi. Afrohem tek mikrofoni dhe them, ua, turma shpërtheu në duart rokitje, bravo! Gela, dhe heshti me njerë që të priste të dëgjonte vazhdimin e fjalimit tim. Bo. E po të shmë gjeti, thash, afrohem prap tek mikrofoni dhe them, një shpërtim, një egzaltim nga turma i paparë. Je madhe, Shirli! Gela, afrohem për sëri dhe them, psh, aty turma nuk u përmbajt. Bravo, duam prap, prap, fjalim, fjalim! Gela, unë, u athash, po që mdash ka turma mua? Po që pas kam karizëm unë dhe unë nuk e dija. Prita shtë aprovoj dhe njerë. Afrohem tek mikrofoni dhe them P. U të shmëndën dhe gjithë. Afrohem prapë dhe them M. Do fitojmë, do fitojmë. O zotë thash, ja dhe era fundit aprovoj K. A ty pas taj. Aty ikën të tërë, duar të rokitje, gjamat e palati pilon të thyëshin. Mos të shpon, po unë që ga me lindur për politikë, po si ka mundësi që e kuptova ka gjvonë, mërzot. Moj Shirli, moj... Po si u fute kësaj rrugë, ka gjvonë, moj Shirli, moj ngele gjithë jetën duke shplarë, duke larë, duke gatuar, moj... Po ti ke talent, moj... Po si ka mundësi, moj Shirli, po tani do ishe bërë miliardere, moj... Moj vdekësh në vënd, moj do kishe prodhuar dhe ti vaksinën tënde, moj Shirli, vaksinën. Po qërë... Dhe aty fillova të ndjej peshën e podiumit. Dhe aty e kuptova...
Tha Shirli, fillo dhe pozicionohu. Shtrëngova fort kavanozin me turshi. Dhe me një lëvizje të beft, hoqa përparsen, lëshova balluken. Aty iku turma fare, si koncert rocku. Dhe pikërisht momentin që unë po ndjeja pushtetin e politikës që më futej brënda, kur unë po i thoja vetës, a, Shirli, Shirli, sot po djumeve, nesër presi djumeve, pikërisht në atë moment dëgjohet një, pau! Mos, thash, më bën atentat. Mos, urdhëro. Kështu është kur je i suksesshëm politik. Mos, thash. A, sa karriere shkurtër, thash. A, Kennedy, Kennedy. A, koleg, koleg. Ky fati është për ne. Dhe me këto mendime, rash. Nuk e di sa kohë kaloi, po kur hapa syt, ashtu si e përhumbur, dalloj fytyrën e kandidatit për deputet, mu afër fytyrës time dhe më thot, Shirli, je mira po të bëj një frymarrje gojmë-gojë. Ja, faleminderit, i thash, mos u mundo, kam vendosur të qëndroj pak larg politikës këto kohë, le të themi. Po çfarë ndodhi, thash? Kavanozi, Shirli, të ra kavanozi. Por, nëse ti më voton mua, atëherë unë të premtoj që kavanozat me tranguj nuk do mungojnë asnjëherë në shtëpinë tënde. Mos, Shirli, mos u tundo, mbaje veten, Shirli, prita, mos fol se e shikoj që e në dilemë. Atëherë, oferta ime, vazhdonë, dhe me 4 baklava plus në vit, një për ditëlindje, një për vitri, një për Pashk, një për Bajram. Oh! Ua thash ku ma gjeti baklavan? Pikën ti me të dopët, po si nuk i them asnjëherë dot jo. Mos thash, si thua, Shirli? Priti thashun. Me sa peta baklavaja? Me 30, tha. Po pse 30, i thash? Po sa? 50, i thash. Danë dhe zgjati dorën, aty fillova të qesh, dëgjoj, thash. Sikur dhe në vënd të shiu të bjen copa baklavaje, sikur dhe nga muret të rjedh shërbet, unë votën time nuk e shes dhe pikë. Pra miq, kjo ishte karriera ime në politikë, shkurtër, por intense. Mirë, po të shumë ka gjetur që nga jo ditë më vjen njëtë lagje dhe më pyet, më Shirli, se ti ke qënë politikanë e dikur, aman, kush do t'i fitoj këto zgjedhje që jemi në angth? Kjo partia pa jo, partia pa jo parti? I them, qetë, zgjedhje do t'i fitojnë dë gjitha partit. Ata që do mbasin, jemi ne. Mirë po, unë vrasë mëndjen, këtë qifti që vetëm zije, do shkoj të votoj, me gjithë se që të them dhe unë më mirë më shkoj, se të shkojnë këta, merë flakë qëndra votimit. Tani mua do më falni, do i këtë ha pak lajme dhe të shkoj se qëfar ndodhë me popullin timë.